lista përfundimtare me punojës të policisë që do të angazhohen në detyra për ruajtjen dhe sigurimin e 878 qendra votimi dhe 16 KZZ e vendnumërimi votash, si dhe shoqërimin e komisioneve e materialeve zgjedhore nga qendrat e votimit për në vendin e numërimit votë. Në datë 7 maj 2011, punojës të policisë do të marrin në ruajtje qendrat e votimit nga momenti i mbritjes së materialeve zgjedhore në komisionin e qendrës votimit dhe do të largohen nga këto objekte me datë 8 maj 2011, ku komisioni i qendrës votimit fillon veprimet paraprake për çeljen e votimit duke vendosur më pas pranë komisariateve, stacioneve të policisë apo vendeve të grumbullimit të punojës të policisë sipas planifikimeve të bëra. Sipas së kërkesës së KZZ-ve, për periudhën kohore ora 20 deri në orën 08 të ditës tjetër, gjatë kohës ku KZZ-t nuk janë në punë, janë marrë në ruajtje nga policia e shtetit këto KZZ, 16 për tyre. Në datë 8 maj 2011 në orën 18 do të merren në ruajtje 16 vende të numërimit të votave, shërbimi i cili do vazhdojë deri në përmbushjen e detyrimeve ligjore nga KZZ-t. Në orën 19 të datës 8 maj, punojësit e policisë planifikuar do të jenë pranë qendrave të votimit në pritje për shoqërimin e komisioneve të materialeve zgjedhore nga KQV-t për në vendin e numërimit të votave. Sot zhvillohen 2 tubime të përmbytyse të koalicioneve politike, për të cilët policia e Tiranës ka marrë masat përkatëse për zhvillimin normal të tyre. Policia e Tiranës ka evidentuar 11 incidente, të cilat kanë ndodhur gjatë fushatës elektorale. Drejtoria e policisë qarku Tiranë u kërkon mbështetësve apo simpatizantëve të subjekteve elektorale që ditët në vijim dhe veçanërisht në ditën e votimit të mos bëhen burim apo pjesëmarrës incidentesh të mundshme, po të qëndrojnë larg pasioneve të çastit.